shkruan Jakin Marena. Kronikat e emtuara në ekranet televizive, në mediat e shkruara e sociale janë të mbushura me lajme që bëjnë fjalë për arrestime deri vrasje të rinjve, të cilët kanë gjetur rrugën më të lehtë dhe të shpejtë për t'u pasuruar trafikun e drogës nga hashashit e kokaina brenda dhe jashtë vendit. Duke përshpejtuar kështu dhe arritjen e shpejtë të finishit të jetës në disa raste, por edhe mbyllje në qeli apo dëbimi në rastin më fatlum. Kronikat e lajmeve pastaj bëhen emisione televizive që mbajnë të zënë çdo mbrëmje e qytetarët shqiptar dhe mes tyre dhe të rinj, të cilët më shumë se sa një rrezik dhe një shembull për të mos u marrë shohin si një rrugë për të ardhmen e tyre për pasuri më të shpejtë, për një jetë me makina të shtrenjta e shpenzime maramëndse pa përjashtuar as femrat e bukura dhe të showbizit brenda kësaj jete. Dhe teksa dëgjojnë thjerrjen e lajmit në formë telenovele nga panelet televizive të shtuara shumë kohët e fundit, duke u dhënë njerëzve të krimit statusin e një VIP-i, përmesjet shkrimeve që nga lindja e deri në vrasjen e para apo rrugën e parë të drogës e deri në vdekjen e tij të jetuar si mbret, nga ndonjë pusi, goditje nga makina apo në rastin më të keq nga ndonjë eksploziv i komanduar, pasi kanë shkelur mbi 10 viktima më parë, në mendjet e këtyre të rinjve që janë në metrat e parë të jetës humbeten vetëm të mirat e kësaj pune, jeta e luksit. E shkurtër mund të thotë dikush, por në mendjen e gjithkujt s'ka asnjëherë vdekje për të, ajo i ndodh tjetrit jo atij. Është trishtuese kur nëpër shtëpitë e barit në Britani, Spanjë, madje edhe në Itali, nuk shkojnë vetëm ata që kanë hall bukën e gojës, as ata që janë të pashkoll. Përkundrazi, të paktën deri më tani që kemi lexuar dhe dëgjuar nëpër media apo rrjetet sociale, kemi parë përfshirje në masë të rinjve që kanë pasur një nivel të mesëm e deri të lartë jetese, apo pjesa më e madhe e tyre janë të shkolluar me master, madje edhe në sistemin e drejtësisë dhe ku në një vend normal duhet të ishin gjyqtare prokuror. Aq më tepër që në Shqipëri me një mungesë të theksuar prokurorësh dhe gjyqtarësh ku puna është e garantuar për ata që kanë rezultate të larta. Por jo, pjesa më e madhe e këtyre të rinjve kanë marrë vendimin për të lëvizur drejt vendeve të BE-s dhe bërë punën e çirakut në shtëpitë e barit, të transportuesit të kokainës apo heroinës e deri tek elementët e tjerë kriminal. Kjo është një situatë tmerrshme, akoma më tragjik është argumentimi i të rinjve që kanë zgjedhur këtë rrugë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.